Das ist der Job. Oi Fred, oi Liz. Dëgjoj. Oi Liz. Oi Liz. Edhe ku mordi ku mbon, momentin që i kam krijuar Fred. Momentin që i kam ngaçuar zave të baba, kur kam shkuar në sezon 2, ke ngjumi më konë. Asnjëri prej neve nuk e kryen detyrën që duhet. Faleminderit. Asnjëri. Faleminderit Leo, shumë faleminderit. Fshija që kjo që tu harrohet më fshinë në tavolinë. Buat puna jashtë ka dhënë pa fshi. Fshija nën për Visat macinin e njerëve nga e ato është katastrofë. Dhe dhja erdhen në bunë kare. Kare në kanë bu. Të shpethëm. Kare në kanë bu. Edhe Andreja të cakton punën të tonëve, po Andreja nuk mundet me shku mas me këshyë se kush u kafshin kush jetë. As Andreja s'ka faj. Po jam Leo, sot po s'ke faj ote Andreja, se nuk mundet me... Nuk mundet me... Me më njëguti mu, i mërë se cilin edhe e vetë se ku të konvenu në punu. Po se se pyt kyt, si zëvën zbabë. Sa më bardhë i thot, kom qenë me punu së. O, se kom problemu në. Po jo jo. Se se pyt kyt. O, Leo, në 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 E Oleo. Dimi la in, taman mjafton një me bo bukën. Po qa, jam e... Oleo. Thuma një që e ka fshi për shumë këto dhe i ka fshi gjamat. A që ta shumë? A këshiri gjamat qëtash? Nën stopën i këm fshi dhe i fshi prapë. Mune nuk e zgjët punë. Mën e bo shumë se ka vena. A më këtu... Këtu shumica shëmbëll i kam fshi vesh tapetin, dy tapetet edhe u kri. Gjërë su kri. Du të aqene, ndër tavullinë. Kri është e madhe burë. Tash mi hina asë njën në punim perfekt. Se dikush pritëm, dikush të hajtë se... Po dikush pritëm, po... Mune s'pritoj, se une ma ka dhonë shumë salonin, e kom shi salonin, a mo gjamët katastrofë. Shko shifi gjamët e vetrinat se cilit vetët. Lom! Me miliona gishta i kanë. Gjamin e vetë nuk e fshinë. Kër ardhë o shimi, kishë në shu maqina oj, i shku katastrofë. Më më karë më rrëmë kanë thirë, vetë. Edhe pëse unë se kanë prekë maqinin se nuk di, për deshta me prekë, e u presha të në mesim kesë, edhe për që ta se kam prek, për i shku katastrofë. Ta është marrë produksioni me fshi që aty, mund kërë marrë, shumë. Unë jenë faj aty. Parnoj vetë. Aja lishon në stopuj. Unë e parnoj vetë. Aja du të me këshirë në kërë probleme që pikon në ujë. Po ta është asë një unë nuk e bojnë punën që është duhet. Perfekt, ju. Valë unë kërë ta bojnë, bojnë me shpirë për shumë. Verma, barë tu, si jenë... Jo, o barë, aja nuk i shoni ujë. Po nësot të sabaku jam që fullë i shonë me ujë. Se cilin e ka ndru në dhëmë gjumit ka njerë. Po. Mirë, a e ke ndru se cilin? Po. Hadë shkojmë djekim që të komëndinat e vogla, fullë për lëgë. A e shëfëm atë më fshisen? Po. Ku i kemi ekshatuemi ku të kupë? Të kupë? Pse? Se cili u konë dhëmë gjumit, po asë njoni nuk e ka bushin në dhëmë. Se cili u konë, a bëthu u konë se cili. Edhe se cili si ka shku me enje me shku në dhëmë të kuqe me marë kablin e gatë, me fshi dheri në fund, e në qështë e kjo e të Maria. Hadë për në qështë, oke. Ja, po është kabli, ole. Jo, nuk ke fajtë jo, Andre. O është kabli, mërë me shku. Ure në kanë zova. E ljusë popullin, vëtëm një zavet zbaba dhe qire shka ju banjo. E të nalesh pa buks. O, da ma pa buks, ja. Hajde ku e provi, e plo. Pa buks, ja. Ashallaj ka pa buks. Pa buks, ja. La pa buks, ja. Dhe pa buks, ja. La pa buks, ja. Jo, është shpirti vogës, sletë pa buks. Hajë se kabur s'ka... Jo, unë me punu e ti me haungë në të të shkume lipën të voma kështë. Me punu unë e ti me haungë. Oja, më s'ma falë, gëtimi ti me bëj vetë, s'ja në bëj më të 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 të